se na herë për me kur për këshyrim shëshnin tonë, po më doko që jena vishtu lyp mm-hmm. shenje materiale, kur të boj që atë kerë, ma ne ko me pas rahatin, kur të mërë që të shpin, ma ne ko me pas rahatin, kur të boj 1 milion euro, që atëherë ko me pas rahatin, e ti po thu hej, me gjithë rahatin që të cinë shpirtërore, më ndej që ajot një mënd ty mimri që ato sene, jo e kundërta.